Sukses ishte puna ime, për shembull, që unë jam një këngëtare operistike dhe kam sukses në botë. Ndërkohë duhet ta kem në Shqipëri, njëkohësisht. Që Malisa Katroshi. Gëzohem. Me këtë rast përfitoj të them se jam edhe kandidat për deputete me Partinë Mundësia, kështu që i ftoj shqiptarët anembanë të më votojnë. Nga kush televizion jeni ju? Neve jemi nga Eli TV. Shumë mirë, ja. Okej? Rësia. Sukses. Disa nuk e di. Përshëndetje, si jeni? Çfarë konsideroni sukses? Karrierë? Vetëm karrierën? Po, karrierë dhe një familje të shëndetshme. Okej. Të dyja për mua. Okej, faleminderit shumë. Në jetë, po. Po, të jem mirë me shëndet. Të kem fëmijët mirë. Këtë e quaj sukses. Kem ta mos më mungoj ushqimi. Po nga pjesa e karrierës, e punës. Jam pensioniste. Po në momente kur ke qenë e re për shembull, çfarë ëndrash ke pasur? Ah, shyqyr me punë, kam punu në Bashkinë e Tiranës. Kam qenë mirë, me kalem gjithë jetën. Kam qenë.